Parashikimi i javës për shenjën e dashit, do bëjmë parashikim ndryshe kësaj here. Atëherë, dita e hënë. Me sa duket java fillon shumë bukur për ju, pra ju jep mundësinë të korrigjoni ato çka nuk shkuan mirë javën e mëparshme. Pra ditën e hënë mund të favorizojeni përse i përket korrigjimit të marrëdhënieve, gjithçka që u tha dhe nuk duhej thënë, gjithçka që nuk u bë siç duhet. Nëse diçka ngeci gjatë javës së kaluar, mund të sistemohet ose mund të hyjë përsëri në shina gjatë kësaj jave, në mos gjatë kësaj dite, kështu që mundon ta shfrytëzoni këtë ditën e hënë për çështje familjare, nëse duhet të ndriçni raportet me persona të dashur të familjes tuaj, në ambientin e punës, nëse diçka nuk ka shkuar siç duhet, atëherë ju jepet mundësia që të korrigjoni ato gjërat që s'dueshin thënë ose që s'dueshin bërë, nëse diçka ju premtua por nuk u realizua gjatë javës së mëparshme, shumë mund të realizohet brenda kësaj dite, sidomos, as i bëj fjalë gjatë javës, por që favorizoni së tepër me ditën e hënë, sa për ditën e hënë po flasim, dhe gjithashtu marrëdhënie në çift mund të gjejnë me të vërtet, sa thuash, mund të, jo vetëm mund të korrigjohen, por mund të kenë mundësinë të vazhdojnë përpara. Pra do thuhen fjalë të mëdha këtë ditë hënë, premtime të mëdha do të jepen gjithashtu, kështu që nëse keni pas një rikthim gjatë javës më parshme, le të themi që kjo ditë e hënë vendos përsa i përket armës tuaj në çift. Në vijat të përgjithshme nis bukur java për ju, sepse ju jepet mundësia të korrigjoni ato që duhen korrigjuar, të vazhdoni përpara me ato çka duhet vazhduar, pra të vazhdoni me planet tuaja të pa shqetësuar prej këtej e tutje më. Kështu që përsa i përket të hënës, kështu që Zotit mirë ju ecën java. Përsa i përket ditës, përsa i përket të martës tani, e marta është një ditë krijuese, që do të gjithë ju që merrin me biznes, me art, me punë krijuese në vijat të përgjithshme, jeni biznesmen ose jeni si për marës, ose ju që merreni puna juaj përfshin fëmijët, përfshin artin në vijat të përgjithshme, le të themi që dita e martë ju favorizon nëse doni të çoni përpara një projekt ose doni të finalizoni një projekt. Do ju lidhi shumë puna me shenjën e Luanit. Ka mundësi të ju lidhi shumë puna me shenjën e Luanit ose dhe me shenja të tjera të zjarrit. Kështu që në vijat të përgjithshme favorizoheni për sa i përket punës krijuese ditën e martë. Mund të shikoni ose rishikoni edhe një herë financat tuaja, ku mund të përfitoni më tepër, por mbi të gjitha, duket se, si thuash, do të keni atë dëshirën ditën e martë për tu angazhuar pak edhe me jetën tuaj private, në kuptimin që jetën tuaj private, jetën tuaj romantike, çaste romantike në vijat të përgjithshme në çift, pra do të keni dëshirën më tepër të krijoni në çlodhje është ideja, domethënë vini në zbatim një plan ose thjesht e hartoni një plan për sa i përket të ardhurave, të armës, punës, impenjimeve në vijat të përgjithshme, por ajo çka do të vijë re, që në fillim të ditës, domethënë që në orët e para që do nisi dita juaj, sepse varet se kur e nis ditën secili prej jush, nuk do të keni qejf për shumë punë, do të keni më tepër qejf për argëtim. Ju thash brenda kësaj dite më tepër puna do ju lidhi me shenjat e zjarrit, por e rëndësishme është që banesa juaj e pesë është aktivizuar, që do të thotë më tepër argëtim dhe më pak, si ta thuash, punë dhe impenjim. Bëni kujdes në njohje të reja dhe bëni kujdes në vijat të përgjithshme se e shikoj që do e keni këtë tendencën për tu argëtuar ditën e martë, por nëse impenjimet janë të mëdha, atëherë mund të bëni ndonjë gabim ose mund të shkujdeseni aq shumë sa që të lini pasdore diçka që me të vërtet do ju kushtoj në të ardhmen në ditët e vazhdim, nëse nuk e përfundoni pikërisht brenda kësaj dite të martë. Për sa i përket të mërkurës tani, po, e mërkura ju gjen është pikërisht paka shumë në shenjën tuaj, dhe ajo që ka ndodhë është fakti që nuk jeni fare, do me thënë, nga e marta e mesa po shikoj të mërkurën, edhe më tepër intensifikohet ajo gjë që u thash, do me thënë, nuk do keni, jeni edhe më të plogë është akoma të mërkurën, do të thotë që nuk keni dëshirë të merreni me gjërat të rëndësishme, ma dhe mirë do të ishte të mos mereshit me gjërat të rëndësishme, pra çfarë doloj vendimi që duhet të merreni, ose çfarë doloj iniciative që duhet të merreni, ose të ndërmerreni, mirë do të ishte të mos e bëni ditën e mërkurë, pra dita e mërkurë duhet të kaloj qetë, mundoni të mos angazhoheni në debate, të mos përfshiheni në sa thuash gjëra të rëndësishme, pra i lërini për më vonë gjëra të rëndësishme në agjendën tuaj, mundoni të fokusoheni pak më tepër tek vetja juaj dhe shëndeti juaj, dhe është momenti ku kuptoni se çfarë nuk shkon apo çfarë nuk është më në dorën tuaj. Pra çfarë nuk është nuk realizohet jo për shkak të tjerëve apo pengesave që keni në vijat të përgjithshme, por çfarë ju pengon juve vet si individ. Me thënë, nuk është moment për të vepruar dita e mërkurë dhe bëni kujdes, çfarë do lloj iniciativë ose çfarë do lloj lëvizje që do të bëni do të dilte jo në favorin tuaj, por e kundërta. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte, pra e shikoni që nis java bukur, por që sa më tepër vazhdojmë dhe ecim brenda javës, e shikojmë që gjërat çik vështirësohen dhe këtu përballeni statuash me atë, këtu nisin më saktë, këtu mund të nisni një projekt ditën e enjte, pra e mërkura jo, por e enjtja ju jep mundësinë të nisni një projekt,
për çfarë do lloj vështirësie të cilën mund të keni ende në jetën tuaj dhe kjo përfshin jetën në via të përgjithshme, pra nuk po flasim thjesht për një çështje të caktuar, mund të jetë çështje pune, mund të jetë një çështje financiare, mund të jetë shëndeti juaj, një bashkëpunim ose një marrëdhënie në çift. Gjithçka që po nis tani dhe sidomos se kemi pas rikthime nga e kaluara ose rivlerësime të situatës, ribashkëpunime, atëherë do të thotë që me të vërtetë jeni futur një projekt i impenjues, do të thënë duket që kërkon impenjim. Gjithçka me cilën angazhoheni ditën e enjte do të ketë shumë kohë zgjatje, do të thënë do shikoni që ky angazhim do të zgjasë të paktën për 2 muajt e ardhshëm në jetën tuaj, pra gjithçka që do nisni ditën e enjte, kozgjatja e përfundimit të saj ose rezultatin e shikoni pas 2 muajve, nuk do të jetë diçka e lehtë, por sido që të jetë rezultati, them se do të jetë pozitiv për ju. Pra, angazhime ka enjtja dhe rezultatin e shikoni ca kohë më pas. Okej, kështu që po të vazhdojmë me të premten, e premtja tani, çfarë do lloj gjë që u lidh me shtetin, çfarë do lloj gjë që u lidh me zyra shtetërore, me autoritetet, çështje biznesi, çështje pune, çështje familjare, pse jo, pra duket që agjenda juaj ditën e premte ose është shumë e ngarkuar, ose duhet të merreni me punë zyre, që do të thotë zyrash në via të përgjithshme, do të thotë që siç e thash, pra mund të lidhi puna me autoritetet, mund të lidhi puna me zyra në via të përgjithshme shtetërore, nëse prisni një lajm prej këtyre zyrave, them se këto lajme janë pozitiv. Do me thë nëse po e prisni një thirje gjyqi apo nëse prisni një lajm për sa i përket zgjidhjes së një çështje gjyqësore apo ligjore, them se vjen në favorin tuaj, çfarë lloj përgjegjësie që kanë jetën tuaj u bën të ndiheni edhe më të lodhur, ama keni parasysh një gjë, angazhimet do të jenë me të vërtetë të mëdha ditën e premte, për sa i përket këtyre çështjeve që u thash, edhe ju që merreni me biznesin ose e keni agjendën tuaj të ngarkuar, jeni shtëpiake apo kujdeseni për fëmijët, për familjen në via të përgjithshme, jeni të ngarkuar, vërtet do të ndiheni të lodhur, por ama dhe shpërblimi do të jetë i madh. Do të thënë, këtu angazhohemi me shtetin ose angazhohemi me zyra të rëndësishme të shtetit, por që sido që të jetë edhe përgjigja që marrim ose rezultati që kemi është pozitiv. Në fund të ditës, ajo çka do ju mbetet si ndjesi do të jetë lodhja, por dhe kënaqësia, e kupton, e asaj dite, ose të paktën ato çka solli e gjithë java, le të themi që përmbyllen gjithë lodhja, gjithë frustrimi, gjithë angazhimet që ju thash, ato që mund të realizoni dhe ato që s'mund të realizoni, përfshihen pikërisht këtu në ose përmbyllen pikërisht në ditën e premte, por ju thash, edhe lodhja do të jetë e madhe, por dhe kënaqësia që a keni dalë do të jetë po ashtu e madhe. Dhe për sa i përket ditës së shtun, shumë mendime kemi një ditën e shtun, do mos një person i caktuar do ju monopolizoj mendjen tuaj, pra ende mund t'jeni duke menduar për një person sepse të po flasim në via të përgjithshme apo jo, pra ka nga ata prej ush që ju jepet mundësia ta korrigjoni një marrëdhënie, por ka edhe shumë prej ush që akoma janë duke menduar ose rishqyrtuar këtë gjë, do të thënë a ja vlen, a duhet, as duhet, do kthem, s'do kthem, do bëj, s'do bëj, do ishte shumë të menduar. Ju gjen dita e shtun për sa i përket një personi në përgjithësi, dhe nuk them se është ditë veprimi, është thjesht ditë mendimesh, domethënë thjesht do të, sa thua, ëndëroni ose do të jeni të zhytur në ëndra për sa i përket këtij personi të rëndësishëm për ju, që doni apo s'doni ju të kthehet kjo gjë tjetër. Ajo çka mund të arrit, pra nëse mendoni këtë gjë ditën e shtun, mund ta realizoni ditën e diel. Pra nëse doni të ktheheni, nëse doni të ktheheni një person në jetën tuaj ose një person është kthyer në jetën tuaj, doni të shikoni se çfarë ndodh më tej, fillon të hënën, finalizohet të dielën kjo gjë. Me thënë, aty e ndani mendjen, doni apo zoni të vazhdoni për para, mua më duket më tepër si një vendim pozitiv, pra që doni të vazhdoni për para. Nëse jeni kohë që jeni shkëputur, mund të merrni një mesazh, një lajm për atë personin që ka shumë po e mendoni, pra duket se të dielën kemi një fillim të ri ose mundësin për të pasur një fillim të ri. Okej, sidomos për sa i përket çështjeve të zemrës, nëse mund ta themi kështu, nëse po prisni një lajm të rëndësishëm për çështje pune, atëherë sado që është e diel, përsëri domethën duket se ju vjen ky lloj lajmi. Pra do të jeni thjesht në komunikim si për ditën e diel, më tepër me persona që ju interesojnë, ju domethën ju li zemra me ta, por që mbyllet bukur, pra nis bukur java dhe mbyllet bukur për ju, aty nga mezi shtrembërohet pak, por s'ka gjë, e gjen drejtimin e vet dhe mbyllet bukur edhe ditën e diel.